Këshilli I lartë I prokurorisë shtyu mbledhjen e radhës për renditjen zyrtare të kandidatëve që plotësojnë kriteret për prokurorin e përgjithshëm. Shkaku bën mosdërgimi I shkresës nga ana e komisionerëve publik për kandidatin Olsian Çela, I cili ka kaluar vetingun, por deri më tani ky vendim nuk është ankimuar. Pas shtyrjes së seancës reagoi edhe institucioni I komisionerëve publik, duke theksuar se afati 15 ditori ankimimin mbaron këtë të hënë. KLP njoftoi se mbledhja e radhës do të jetë ditën e mërkurë.